Për disa ditë është në Shkodër e shkruar procesi i sterilizimit të disa kafshëve në Shkodër nga një organizatë huaj, është parashikuar që deri në 100 kafshë të bëhen pjesë këtij procesi. Sot është dita e fundit e sterilizimeve, bëhet fjalë për një fushatë nga një organizatë huaj vullnetare, të cilët vijnë për me sterilizu falas pa pagesë, kafshët me pronar që nuk kanë mundësi ekonomike për me kryer këtë shërbim, edhe kafshët pa pronar në mënyrë që ne më mujt me ul njëshëm numrin e kafshëve të rrugës. Mendohet që në fund të ditës kena më mrejt numrin për 100 kafshë që kena pas mision për me bëhë gjatë këtyne ditëve. Bëhet fjalë për 2 kirurg dhe 3 studenta të cilët janë të vitit fundit dhe janë të pasi me thanë mësuset e tyne dhe për këtë arsye nuk mrim me ba ma tepër gjatë kësaj fushatet, por që është shumë rëndësishme që mu ba, jena kanalizu ma shumë të mica të marë parësysh se treten për çdo ditë në masë dhe tuken pak ma të fshehun e ne nuk mrim me i ba. Sala flete për qenë nda cak që vjojnë dhe në problem për shumë qytetarë. Qenë me thanë drejten me punën që ne kena ba prej tashma 2 vitesh e gjysë intensivisht dhe pa analizë, janë bërë më shumë se 1200 qenë dhe ishte dashë që deri sot e kësaj ditet numër nuk po themu për gjysmu, po të pakten 40% e tyne me u largu për rrugët. Problemi është se ditë për ditë prej po këtyne njerëzve që denoncojnë se i ka kafshu qeni janë po këta që i hallin rrugëve. Dhe sa më shumë që ne i tallim që në pas sterilizum rrugëve, aq më shumë ata kanë për të shtu dhe problemi nuk ka me pas zgjidhje. Prandaj aja që unë bëj thirrje dhe kërkesë është që sa më shumë të nërgjithsohen qenin që kanë shtëpi, mos ta hallin rrugë dhe mos kena probleme të këtij tipit, sepse çdo punë që ne po bëjmë është mundi shkumdam në rast se nuk mbështeten edhe prej popullsisë. Kjo është gjë komunitare, gjë që ishte dashur me e bëj tan, jo vetëm ne si vullnetar, por që hala ka është ajo mendësia që në momentin që qenin nuk e kryen më punën e vet, nuk le apo është bë agresiv me njerëzit të shtëpisë, lëshohet në rrugë dhe përbën problem. Si pas sa institucionet duhet të luajnë rolin e tyre në mbrojtjen e këtyre kafshëve.